Rikthehemi sërish në hyrje të qytetit të Pogradecit, aty ku për disa kohë është po zbatohet projekti për ndërtimin e hyrjes së Pogradecit. Por në fakt, të paktën rikthehemi me një lajm të mirë kësaj here, sepse është asfaltuar e gjithë pjesa e rrugës provizore të ndërtuar nga ana e firmës e cila po zbaton punimet, në mënyrë që mjetet të mos kenë probleme për të kaluar gjatë kohës që edhe punohet. Kujtojmë këtu që shumë drejtues automjetesh janë përballur me një rrugë katastrofike këtu me gropa të stërmëdha, sidomos gjatë periudhës së dimrit dhe që ishte mjaft e vështirë për t'u kaluar, e duke se tashmë me afrimin e fushatës elektorale për zgjedhjet e 2017-s është bërë dhe shtrimi me asfalt i rrugës provizore, i cili do të qëndrojë deri në momentin që të përfundojë pjesa e projektit në pjesën e sipërme, dhe pasi të përfundojë ai projekt, kjo rrugë do të prishet sërish për t'u kthyer në plazh siç ka qenë edhe më përpara. Të paktën fushata elektorale solli diçka të mirë, asfaltimin e kësaj rruge provizore, e cila tashmë do të bëjë që drejtuesit e mjeteve të kalojnë pa probleme këtu. Projekti për hyrjen e Pogradecit ka më tepër se një vit që ka nisur nga puna për ndërtim, por për shkak të disa burokracive apo edhe përplasjeve mes firmës dhe bashkisë për hedhjen e inerteve, bëri që punimet të vonohen në kohë. Edhe pse ato kanë rinisur tashmë sërish, intensiteti i punimeve është i ulët, çka e dyshime se vështirë që ky projekt të përfundojë në shkurt të vitit 2018, kur është edhe afati i fundit për përfundimin e tij. I gjithë projekti arrin në vlerën e 9.2 milion eurove.